Pastrimi i territorit të Velipojës, i nisur para pak ditësh, ka njohur një ecuri të mirë. Në këtë aksion të angazhuar mjetet e ushtrisë dhe emergjencave civile është punuar pa ndërprerje. Kryetari i Bashkisë së Shkodrës Benet Beci, ndonse zyrtarisht akoma nuk e ka nisur këtë detyrë, çdo ditë ka ndjekur nga afër punën që po bëhet në Velipoj. Në prononcimin më të fundit në rrjetet sociale, Benet Beci shkruan: "Përfundoi pastrimin në rrugët numër 4 dhe numër 9 në plazhin e Velipojës. U pastruan 89 metër kub inerte të grumbulluara prej vitesh, si dhe mbeti urbane të shpërndara në mjedisin përreth. Puna do të vijojë edhe nesër dhe shumë shpejt do t'ju njohim rezultatet përfundimtare të këtij aksioni në një javor. Falënderime të veçanta për institucionet dhe punonjësit e përfshirë në të. Dua të përsëris thirrjen për ndërgjegjësimin qytetar në mbrojtjet mjedisit dhe shëndetit, favorizues i rëndësishëm për zhvillimin e turizmit", thekson kryetari i Bashkisë së Shkodrës Benet Beci, duke e paralajmëruar kështu një angazhim të kësaj bashkie për sezonin turistik veror, që do të jetë maksimal duke filluar nga Bregdeti i Velipojës deri në pikën turistike të Thethit, ku në rend të parë është pastërtia, siguria publike dhe shërbimi shëndetësor.